Në Jerusalemin, lindor të pushtuar është të nësënuar situata ndërsa palestinezët e qytetit përgaditen për muajin e shenjtë të Ramazanit. Palestinezët që folën për Al Jazeera thonë se janë shumë të dëshpëruar dhe ngurojnë për të përfshirë në festime masive. Shumë vetëm po luten për një anëmpushim në Gaza, ku më shumë se 31.000 njerëz janë vrarë nga Izraeli. Të tjerët kanë frikë se autoritetet izraelite dhe kolonët e ekstremit të djathtë do të sulmojnë palestinezët gjatë muajit të shenjtë si pjesë një fushate më të gjerë ndëshkimi kolektiv, si që ka ndodhur më parë. Gjatë Ramazanit, tensionet rriten shpesh rreth Xhamis al-Aqsa, vendi tretë më i shenjtë në Islam. Palestinezët nga i gjithë bregu perëndimor i pushtuar dëshirojnë të luten në Xhami. Megjithatë, policia izraelite tradicionalisht ka penguar hyrjen dhe ka sulmuar besimtarët. Vitin e kaluar, palestinezët u barikaduan brenda xhamis për të parandaluar policinë izraelite të ndërhynte në itikaf, një praktik fetare që përfshin kalimin e neteve të tëra në lutje dhe adhurim në xhami. Por, forcat izraelite arritën të deportojnë duke gjuajtur granata trulluese dhe gaz lojtësillës dhe duke rrahur pa dallim besimtarët, duke përfshir gradhë të moshuar, të paktën 450 burra palestinezë u arrestuan. Policia izraelite shpesh lejon qindra hebrejnë izraelit, të cilët i referohen Xhamis al-Aqsa si mali tempullit, hyrje në vendin e shenjtë, gjë që shkel marrëveshjen e fundit që Izraeli, Jordania, Palestina dhe Shtetet e Bashkuara e afirmuan në vitin 2015. Marrëveshja parashikon që Xhamia al-Aqsa është një vend adhurimi ekskluzivisht për muslimanët. Megjithatë, u jep akses jo muslimanëve në ditë dhe orë të caktuara. Por, shumë kanë frikë se ministrat izraelit e ekstremit të djathtë mund të përpiqen të provokojnë palestinezët, duke lejuar izraelitët të hynë në xhami për të tallur ose për leshur me besimtarët.